profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ai njeri që agjeron ditën e Arafatit, Zoti do t'i falë gjunahet e dy viteve, vitit shkuar dhe vitit ardhshëm. Tani vitit shkuar e kuptojmë si janë falja e gjunave vitit ardhshëm, po po Zoti i madh është i plotfuqishëm, që çfarë do të bësh edhe i vit Zotit t'i falë. Pra besimtari që agjeron ditën e Arafatit me besim të madh te Zoti dhe duke shpresuar shpërblimin e tij, Zoti i madh domethën ja mundson që të falet para prakisht, një vit për para t'i falen gjunahat. Kjo është mirësi e Zotit, Zotit e kujtë të dojnë. Dhe më thënë, kjo të regonë vlerën e madhën që ka, pra nëse argjiu t'i falen gjitha gjunahat, këti që nuk është argji, Zotit e mundësi që t'i falen një vit para, një vit para. Po për mirë, një njëri cilë s'ka mundësi farë të shkojnë haqë. Nuk ka mundësi të shkojnë haqë, farë. Dhe gjithë jetën e ti ka agjuruar ditë në Arafatit. Gjithë tjetër interesante, nëse unë më janë falë gjunahet e vitit kaluar dhe agjëroj prap ditën e Arafatit që vjen, domethënë unë bëhet një falje mbi faljen. Domethënë llogaritë e ti, domethënë vlerën e madhe dhe mirësinë që Zoti i Madh i ka dhënë pikërisht kësaj dite, ditës së Arafatit. Për këtë arsye në përgjithësi, muslimanë po ne po hasim edhe jo muslimanë, të cilët e agjërojnë këtë ditë Arafatit si puna e natës katërt, që agjërojnë gjithë atë ditë që është para natës katërt, edhe në ditën e Arafatit gjejmë edhe të tjerë që agjërojnë. Normalisht që si adhurim pranohet për muslimanëve, ndërsa për të tjerëve, si shija adhurimi, është gjë e mirë, dhe më thonë, edhe inshallah ka hajrën të, ka mirësin të. Pra, dita Arafat është dite madhe, si për haxhit, po edhe për jo haxhit, sepse për profeti, si që thash pra, ka një hadith transmetim të sakt, që falë gjunahet e dy viteve, po jo vetëm ka që vetë profeti Arisram e këshilon të agjërimin e kësaj dite, dhe porosiste të tjerët që kjo dit të agjërojë dhe ka qenë absolutisht tradit.